Shembet shtëpia e Nexhmie Hoxhës, punonjësi te IKM të nxjerrin orën ditë e fundit, dalin fotot. Ditën e sotme është shembur shtëpia e Nexhmie Hoxhës. Bashkëshorti Anver Hoxhës është ndar nga jeta në 26 shkurt pikërisht në këtë ndërtesë që sot u hodh për tokë nga fadromat e IKM-s. Në këtë foto të shkrepura duken punëtoru teksa ngren mbi shpinë një dyshek dopjo. Të tjerët duke nxjerrë jashtë ndërtesës korniza të mëdha me foto të vjetra bardhezi e të tjera orëndi dhe sende të përdorura prej saj. Aty ku ndodhet godina që sot u rrëzua do të jetë gjurma e projektit të UNAZ-së së madhe.